Vjosa Osmani mori zyrtaresht detyrën e presidentës së Republikës së Kosovës. Fillimisht ajo parakaloi para trupave të togut ceremonial të FSK-s për të vazhduar më tutje me aktivitetet të tjera. Osmani priti në takim gjudistët kampion, nxënësit e institutit Atom dhe më pas bëri homazhe te varri ish presidentit Ibrahim Rugova dhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Për shkak të situatës me pandemin COVID-19 dhe menaxhimit për mos përhapje të virusit, nuk është organizuar ceremonie zakonshme për inaugurimin e presidentës së Republikës së Kosovës. Megjithatë, për të shënuar marrjen e detyrës së presidentës, u organizua një ceremoni simbolike. Në sheshin Ibrahim Rugova në kryeqytet, së pari vendin e zuri togu ceremoniali Forcës së Sigurisë së Kosovës. Për t'i qëndruar pranë presidentes Vjosa Osmani në marrjen e detyrës së kreut të shtetit, ishte edhe bashkëshorti dhe vajzat e saj binjake. Nuk mungoi as kreu i qeverisë, kryeministri Albin Kurti dhe zyrtar të tjerë të lartë shtetror. Po ashtu u pan edhe ambasadori amerikan dhe ai italian, por jo edhe përfaqësues të opozitës, të cilët patën bojkotuar edhe votimin e saj të dielën. Gjithçka ishte gati për ta pritur presidentin e vendit Vjosa Osmani. Së bashku me kryetarin e kuvendit Glauko Njufca, u rreshtuan para trupave të togut ceremonial të Forcës së Sigurisë së Kosovës, të cilët intonuan himnin shtetror të Kosovës. Më pas, kryetari i kuvendit, Glauko Njufca, i adorzoi presidentes Vjosa Osmani, kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pas pranimit të detyrës së presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani zhvilloi një sër aktivitetesh. Fillimisht priti në takim ekipin e gjudistëve kampion, për të cilët Osmani tha se ishin ambasadorët më të mirë të Kosovës, kur politika e diplomacia dështuan. Për mu ka qenë shumë e rëndësi, si president që sa pos gjithë rëndësit, që takimin e parë të bojnë ata që kanë qenë ambasadorët më të mirë dhe më të sukseshëm të shtetit tonë, në kohën kur edhe politika ka dështuar, edhe diplomacia ka dështuar, kanë qenë Malina, Nora, Dispia dhe gjitha gjudistët të tjera, bashkë me trajnerët të tjera. Presidentja Osmani priti në takim edhe nxënësit e Institutit Atom, me që rast tha se arsimin do ta ketë prioritet mbi prioritetet. Është shumë me rëndësi që në këtë zyrë ta filloj mandatin ton, duke i treguar jo vetëm Kosovës, por gjithë votës për disa nga mendjet më të ndritura që i ka Kosova jonë. Ky është një mesazh shumë i rëndësishëm për ne, që ta bëjmë prioritet mbi prioritetet arsimin. Vetëm një shtet i cili investon në kapitalin e vet njerëzor, në kapitalin e vet human, pra në rinin ton, në nxënësit ton, në përmjet investimit në arsim, mund të shehë një rrugë të ndritshme përpara. Aktivitetet e presidentes së Vjosa Osmani për të shënuar pranimin e detyrës së presidentes së Republikës së Kosovës vazhduan gjatë ditës. Ajo vizitoi qendrën e vaksinimit 1 tetori. Më pas bëri homazhe të varri i ish presidentit Ibrahim Rugova, ku e para e shtetit tha se përmes Rugovës bota arriti ta njohë Kosovën dhe popullin e saj. Miqësitë që ai siguroi për shtetin ton, akoma janë ndër bazamentet më të fuqishme të lirisë son, të pavarësisë son dhe të demokracisë, të cilën ende jemi në ndërtim e sipër. Osmani vazhdoi tutje me aktivitetet e tjera duke vendosur kurora lulesh pranë memorialit të pagjeturve dhe monumentit heroinat. Edhe Prekazi historik ishte vendi që e vizitoi presidentja Osmani pas marrjes së detyrës.
Aktivitetet për shënimin e marrjes së detyrës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani i përfundoi me takimin që zhvilloi me komandantin e forcës së sigurisë së Kosovës, general lejtnant Raman Rama. Tet pacient të prekur me koronavirus kanë vdekur në 24 orët e fundit në vendin ton, duke quar numrin e përgjithshëm të viktimave në 1934. Nga gjithsej, 4082 testime kanë rezultuar 489 raste pozitive, ndërsa janë shëruar 745 pacient. Numri i rasteve aktive është 14.020. Kosova po përballet edhe me variantin britanik të COVID-19. Mikrobiologu Lul Raka ngre alarmin për këtë variant, pasi që, siç thot ai, ka shpejtësi më të madhe të përhapjes, ndërsa në klinikën infektive shprehin shqetësim për mungesën e laboratorëve për detektimin e varianteve të reja të COVID-19. Variantet e reja të COVID-19 po rrezikojnë përkesimin e mëtejshëm të situatës epidemiologjike me koronavirus. Një ditë më parë, ministri i Shëndetësisë Arben Vitia bëri të ditur se në Kosovë ka rritje të infektimeve me variantin britanik. Nga 147 mostra të dërguara për testim, mbi 97.2% e këtyre mostra kanë rezultuar me variantin e ri britanik, që shpjegon edhe trendin e rritjes së rasteve të reja, por edhe rritjen e rasteve me fatalitet. Mikrobiologu Lul Raka thot se variantet e reja të COVID-19 duhet të jenë alarm për të gjithë, pasi që kanë shpejtësi më të madhe të përhapjes. Nëse shpejtësia e përhapjes e ka deri në 70% më të lartë, atëherë kjo do të thotë që një numër shumë i madh i njerëzve mund të infektohen për një periudhë kohore shumë më të shpejtë. Edhe kjo automatikisht do të arriste numrin e hospitalizimeve, do të arriste edhe numrin e vdekjeve. Prandaj këto varianta duhet të jenë alarm për të gjithë. Në klinikën infektive shprehin shqetësim për mungesën e laboratorëve për detektimin e varianteve të reja të COVID-19. Fatkesisht ne nuk kemi mundësi laboratorike që në mënyrë dinamike të përcjellin këto variante të reja, dhe sigurisht që në mesin ton ka variante të reja, është e pa mundur që ne mos kemi, si të mos prej vitit ri dhe deri me tani kemi pas mjaft shkumje ardhe të bashkëqytetarëve ton në vendet e cilat kanë variante të reja, por ne që për mungesë laboratorike nuk mund të përcjellim në dinamik. Por cili është efekti i vaksinës kundër COVID-19 tek variantet e reja të koronavirusit? Vaksina është element shumë i rëndësishëm edhe në uljen e varianteve të reja, sepse ne kemi thonë që viruset, ndryshimi, modifikimet gjenetike janë normale të gjithë virus, sidomos të RNA-virus ku banë pjesë dhe COVID-i, mirë po i mëzi njerëzve vaksinimi tyre e ullë mundësin e shumëzimit, sa ma pak shumëzim të virusit, aq ma pak është mundësia edhe për krijimin e mutacioneve të reja. Sa i përket mjekimit të pacientëve të infektuar me variantet e reja në klinikën infektive, pohojnë se nuk kanë ndonjë dallim nga mjekimi i koronavirusit të zakonshëm. Variantet e reja nuk sjellin ndryshime në trajtimin e pacientëve, sa i përket protokolleve të trajtimeve të tyre, do të thotë që një variant, qoftaj varianti original ose varianti i ri, kanë protokolle të njëjta të trajtimit, kështu që ne pacientët po vazhdojnë të trajtojnë në varësi nga manifestimet klinike të tyre. Të dy bashkëbiseduesit u bëjnë thirrje qytetarëve që të kenë kujdes të shtuar në këtë kohë kur po përballemi edhe me variantin e ri të COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos hezitojnë në marrjen e vaksinës anti-COVID. Ai në qendrën një tetori ka deklaruar se deri tani janë vaksinuar 3.100 persona nga personeli shëndetësor, ndërsa për qytetarët mbi 80 vjeç vaksinimi do të nisë nga 8 prilli. Vitia ka deklaruar se po punojnë për sigurimin e kontingentit tjetër të vaksinës. Ndjekim deklaratën e tij. Deri me tani janë vaksinuar mbi 3.100 personel shëndetësor. Nga data 8
9 të këti muaj do të filon edhe me vaksinimin e personave mi moshën 80 vjeçare. Procesi është duke shkuar jashtëzakonisht mirë, është bërë shpërndarja edhe në për komunat respektive dhe qendrat e vaksinimit në për këto komuna po vazhdojnë njësoj që të bëjnë vaksinimin e personelit shëndetësor të stafit të tyre në komunat përkatëse. Ne nga dita e parë kemi filluar dhe kemi intensifikuar përpjekje tona për sigurimin e kontingjenteve tjera të vaksinave. Masat e reja për parandalimin e përhapjes së pandemisë COVID-19, të cilat pritet të hynë në fuqi nesër, nxitën reagimet të shumta si nga përfaqësues të odave ekonomike të Kosovës, po ashtu edhe të gastronomëve, të cilët po e kundërshtojnë mbylljen për 12 ditë. Sipas vendimit të qeverisë së Kosovës, prej nesër deri me 18 prill, gastronomia dhe qendra tregtare do të jenë të mbyllura, ndërsa do të ndalohet edhe qarkullimi qytetarëve nga ora 22 deri në orën 5 të mëngjesit, me përjashtim të rasteve emergjente. Këto masa, sipas kryetarit të Odës së Afarizmit të Kosovës, Skënder Krasniqi, janë të tepruara. Ne kemi kërkuar që mos të ketë orë policore, të ketë zbatim të rregullave strikte nga ana e institucioneve tona për bizneset, po jo dalim dhe kufizim të lëvizjes e qytetarëve, për shkak se ajo nuk është një diçka që mund do të ndihmojë në pandemi, zbatim të rregullave. Fatkeqësisht, edhe përkundër gjatë kësaj kohe vendimeve të ndryshme, kemi pa që zbatim të rregullave kemi pas pak. Derisa qeveria justifikoi dje mbylljen 12 ditore, gastronomët e thonë të kundërtën. Ne kemi 12 ditë afat, do thotë prej nesër deri me 18 për qeverinë e Kosovës. Në mënyrë se të dizajnoj në bashkëpunim me neve, pakon, do thot, për mbështetjen e bizneseve, për subvencionimin e qirave dhe për subvencionimin e punëtorëve. Dhe mbrana 12 ditësh takimi të qartë vendimin, takimi të qartë të gjithë analizën, edhe takimi të qartë planin apo strategjinë për të hapur, sepse mbyllje më nuk tolerojmë. Gastronomia do thot, do të hapet pas datës 18. Me apo pa vullnetin e qeverisë, duke mos përjashtuar edhe organizimin e protestave. Mbyllja e shumë prej sektorëve ekonomik për 12 ditë, sipas kryetarit të Odës së Afarizmit të Kosovës, Skënder Krasniqi, do të ketë ndikim negativ në ekonomi. Janë 12 ditë, nuk është kohë shumë e gjatë, por në qovë se vazhdojnë njëjta, atëherë dëmet do të jenë ekstrem të mëdha. Për këto 12 ditë, bizneset që do të afektohen, do të duaj gjatë këtyre 12 ditëve të mbështeten të përkrahen financiarisht për dëmet, ashtu si që kanë bërë të gjitha shtetet. Thonë, të gjitha shtetet, çdo vendim për kufizim është parapri me përkrahje financiare dhe ligjore. Sipas vendimit të qeverisë së Kosovës, i cili hyen në fuqi nesër, edhe shtetasit e Kosovës duhet të posedojnë testin negativ gjatë hyrjes në vend, nëse qëndrojnë gjatë 24 orëve të fundit jashtë shtetit. Në kuadër të masave qeveritare për parandalimin e përhapjes së koronavirusit, institucionet publike dhe private të arsimit para universitar dhe universitar do të kalojnë në mësim online. Ky vendim nuk është përkrahur nga Këshilli i Prindërve. Qeveria e Kosovës ka miratuar masat e reja kundër COVID-19, të cilat do të jenë në fuqin nga 7 deri me 18 prill. Në këtë kuadër, shkollat fillore dhe të mesme do të kalojnë në mësim online. Kryetari i sindikatës së arsimit Raman Jasharaj thotë se duhet respektuar vendimi i qeverisë në të mirë të shëndetit të nxënësve. Nuk e kemi prit mirë, por janë institucionet, Instituti i Shëndetit Publik, Ministria e Shëndetësisë dhe Task Force-a në MASH, që janë të thirrur atë cilin vendime dhe në ato vendime duhet i respektojmë, duke u nisur nga vetë fakti se në princip dhe parimi yni, po edhe numër një angazhimi i të gjithëve duhet jetë shëndeti i nxënësve dhe i punëtorëve arsimor. E kuptojmë shqetësimin e Këshillit të Prindërve dhe të tjerëve, por situatën e kemi të tillë,
Në vendim po duhet qartë se pas kryer se pushimit pranverorë nga 12 prilli deri me 18 prill do të kalohet mësimin online, një diçka që nuk është e papritur nga se Ministria e Arsimit që vitin e kaluar ka bërë manuelin dhe të gjithë janë pajtuar me ato tri format e punës. Mirë po me vendimin për mësimin online nuk pajtohet këshilli prindërve të nxënësve. Qeveria e Kosovës është dashur të vlerësoj gjendjen këtë shtunën, në aspektin e arsimit, për arsye se ne mendojmë që situata në arsim është shumë e mirë dhe numri i të infektuarve të nxënësve dhe mësimdhënësve nuk është alarmant dhe nuk ndikon në rritjen e statistikave ose numrit të infektuarve në nivel vendi. Prandaj, ne domethënë konsiderojmë që është i parakohshëm, është dashur të pritet e shtunja të thuat një vlerësim nga qeveria. Si këshilli prindërve, sot do t'ja dërgojmë një email zyrtar të ministrit që të shtunën ta bëj edhe herë vlerësimin e situatës pandemisë në arsim. Shkollat fillore dhe të mesme të Kosovës këtë javë janë në pushimin pranveror, një vendim i marrë më herët nga Ministria e Arsimit siç është thënë në funksion të parandalimit të prapjes së mëtejshme të koronavirusit. Një 14 vjeçar nga fshati Gradici i Drenuasit është vrarë, ndërsa babai i tij është plagosur rënd mbrëm nga një fqinje i tyre. Sipas njoftimit të policisë dhe familjarëve, ngjarja tragjike ndodhi mbrëm rreth orës 20:30 në një mal në afërsi të shtëpisë së viktimës. Motivet e vrasjes nuk dihen, ndërsa po vazhdojnë hetimet për zbardhjen e plot të rrethanave. Ndërkohë, policia ka njoftuar se mëngjesin e sotëm, dorasi 54 vjeçar GB është vetë dorzuar në polici. Zëvendës Ministri Financave, Punës dhe Transfereve, Qazem Rahmani, ka dorzuar Kryeministrit Kurti dorheqen pas raportimit në media se ai ka qenë i dënuar. Në letrën e dorheqjes dërguar Kurtit, ai ka shkruar se pas konsultimit dhe me partinë që i takon Partisë Ashkalive për Integrim, angazhimi im politik do të vazhdojë në një pozitë tjetër. Kërkoj mirë kuptimin tuaj të më lironi nga detyra e zëvendës Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve, thuhet në letrën e dorheqjes së tij. Ramani ishte shpallur fajtor nga gjykata themelore në Prishtinë për keq përdorim të pozitës zyrtare, pasi gjatë periudhës qershor 2015 deri në janar 2016 nga kartela bankare zyrtare e destinuar për udhime jashtë vendit, kanë nxjerrë shumën prej mbi 12.000 eurosh pa pasur aprovim për udhime zyrtare. Ka dështuar të nisë gjykimin ndaj ministrit aktual të mjedisit dhe planifikimit hapsinor Liburn Aliu dhe të tjerve të akuzuar për korrupsion. Shqyrtimi fillestar i caktuar për sot ushtyr në mungesë të njërit nga të akuzuarit. Ministri i Mjedisit, i Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës Liburn Aliu ishte i pranishëm në seancën gjyqësore ku pritet të mbahej shqyrtimi fillestar ndaj tij pas ngritjes së aktakuzës për keshpërdorim të detyrës zyrtare. Të pranishëm ishin edhe të akuzuarit e tjerë, Ardiano Luri, Zenula Regjepi, Nazife Krasniqi dhe Mimoza Berisha Prestreshi, së bashku me avokatët e tyre mbrojtës. Por në munges të të akuzuarës Bahtije Uka, kjo seancë dështoj. Gjukatë si Albana Evazi tha se më 2 prill 2021 kishte pranuar një parashtres nga mbrojtësi i të akuzuarës Uka, avokati Destan Rukiqi, ku njoftohej se mbrojtura e ti nuk do të paracitej në seancë. Nga mbrojtës i soj avokatit Destan Rukiqi, ka njëftuar gjykatës se njëta nuk mund të prezentoj një sanatën e sabrën për shak të gjendimeve në ka, për të cilët gjykatës i ka dëzhuar dhe raportin i cu, munges të shkesa, munges të kushtë të ligjore, kërëtore të këgjikus me reglantem, shqëtimi sa të nuk kopët. Avokati mbrojtës i të akuzuarës Mimoza Berisha Prestreshi, Florem Vertopi, kërkoj nga gjykata që të respektuan masat kundër COVID-19 dhe seanca e radhës të mbahet në ndonjë sallë më të madhe. Në në kemë ati kërë i një faqë në atë jarë, rrëtë një faqë. Nëse në dalim e gjyku që është në të kushte, sigurisht që kam e pasë gjykim pa drejtë. Mbrojtja, ku të ju lutë, që të kemi parasysh edhe kushtet pandemike, sepse do të me respektu dhe atë leqë.
Ministri Liburna Aliu, pas dështimit të seancës filestare, tha se do të deklarohet pas seancës së radhës. Tek pasoj datën, pas se do të mund bëjmë deklaratë tamam si duhet. Deri atëherë është herët. Si pas akt akuzës, Ministri Liburna Aliu akuzohet për keshpërdorim të pozitës zyrtare gjatë kohës kur ishte drejtor i urbanizmit në komunën e Prishtinës. Si pas akt akuzës ngritur nga Prokuroria Themelore në Prishtinë më 24 korek 2020, Liburna Aliu, Ardian Oluri, Zenullar Ejepi, Nazife Krasniqi, Bahtije Uka dhe Mimoza Berisha Prestreshi akuzohen se në cilësinë personave zyrtar kanë keshpërdorur detyrën zyrtare. Si pas akt akuzës, të akuzuarit nuk e kishin zbatuar plani zhvillimor urban si plan hapsinor i nivelit më të lartë që në lagjëm Prishtina e Re, zona Perondim, kishin para parë ndërtim individual për banim. Po ashtu në gjykatën themelore në Prishtin ka dështuar seanca gjyqësore ndaj Ibrahim Lushtakut dhe Xhelal Zeçirit për të tentim vrasje të avokatit Gazmend Halilaj. Më 28 tetor 2020, Ibrahim Lushtaku dhe Xhelal Zeçiri e kishin pranuar fajsin vetëm për veprën penale të armbajtjes paleje, ndërsa ishin deklaruar të pafajshëm për veprën penale të vrasjes së rënd në tentativë. Ibrahim Lushtaku nuk e kishte pranuar fajsin as për veprën penale të asgjësimit apo dëmtimit të pasurisë. Në seancë nuk ishte i praneshëm i akuzuari Xhelal Zeçiri si dhe 4 dëshmitar dhe seanca u shtyp për 1 qershor. Kanë vazhduar reagimet ndaj gjuhës së përdorur nga deputeti PDK-s, njëherë është profesor i UP-s Ardian Kastroati, duke aluduar në presidentën Vjosa Osmani. Rektorati i UP-s përmes një komunikate ka deklaruar se UP-ja distancohet nga deklarata individuale e profesor Kastroatit si dhe donon fuqishëm gjuhën denigruese të përdorur. Një gjuhë të tillë e ka dënuar edhe Qendra Kosovare për Studime Gjinore. Postimi i deputetit të PDK-s Ardian Kastrati, i cili kishte përdorur gjuhë denigruese, duke aluduar në presidentën Vjosa Osmani, me njëherë pas votimit të saj në kuvend. Sjellja e tillë pedagogut universitar, tashmë edhe politikan, ngjalli reagime ndër qytetarë, të cilët e konsiderojnë si të papranueshme. E papranueshme, edhe mendoj që s'ka diskutim, ajo është diçka që si takon sidomos një pedagogu, që jep mësime dhe i mëson gjenerata të. Nuk është adekuate hiç. Po mënaj nuk pritet me një profesori me ky. Këndo qofë, jo veç, nëse ka qenë pytje kryetarja, po kërkene. Nuk është besoj që rasti vetëm, po duhet më dënu. Duhet më dënu, që me marë mësim tjertë. A ke s'ka ku shkallë? Jo, se s'ka ku që ajë bon kërkush, se ajë ka të regu vetën shka është. Dhe prat folin, fjallë të huja, a i ka të regu vetën me ato sile, me ato fjallë, se Vjosës kur gjë, si ka bo Vjosa, ka bo venin e vetë, koshtë. Unë mendoj që gjdo femër nuk duhet të ofendohet, sidomos presidentën nuk duhet të ofendohet, të shplëtsisht e pa drejta. Drejtoresha e Qendrës Kosovare për Studime Gjinore, Luljeta Demolli, thot se duhet dënuar paraqitjet si kjo e Ardian Kastratit. Qendra Kosovare për Studime Gjinore e dënon ash për një qasit të tilë dhe konsideron të jetë rezikshme mencin e figurave të tila politike në përpjekje për progres dhe drejtësi gjinore mbrenda sferës publike. Komentet e tila seksiste, si që ka qenë komenti i Ardian Kastratit i deputetit të Partisë Demokratike të Kosovës, duhet të dënohen nga të gjithë ne, e veçanërisht nga mediat dhe aktert politik, po ashtu ne i kërkojmë rektoratit të Universitetit të Prishtinës të ndërmarë masa deri në largimin e ti, për shkak se kjo gjuhë e përdorur nga ai është denigruese dhe i intimidon gratë. I gjendur në ndrysninë e protestës së djeshme, rektorati Universitetit të Prishtinës në përmjet një komunikate për opinion, kundërshtoi një sjellje të tillë të antarit akademik të Universitetit të Prishtinës.
Universiteti i Prishtinës njofton opinionin që si institucioni më i madh i arsimit të lartë në vend, kërkon nga personeli i tij që, pavarësisht institucionit ku janë të angazhuar, me sjelljet, qëndrimet dhe deklaratat e tyre të ruajnë imazhin e UP-s. Në këto rrethana, UP-ja distancohet nga deklarata individuale e profesor Kastratit, si dhe dënon fuqishëm gjuhën denigruese të përdorur. Në suazat e përgjegjësive të veta statutare, UP-ja në ditët në vijim do ta trajtojë rastin në fjalë në përputhje edhe me ligjet në fuqi. Pas reagimeve të shumta, deputeti i PDK-s Ardian Kastrati ka publikuar një postim në Facebook, nëpërmjet të cilit mundohet të jap shpjegim për postimin paraprak, i cili shumë shpejt u prit me keqardhje dhe reagime të shumta. Deputeti i PDK-s Ardian Kastrati më pas e ka fshirë postimin në të cilin kishte përfolur një shkrim satirik të publicistit Faik Konica. Të shënosh ditëlindjen e figurave të shquara të artit, është mbase emancipuese, është tregues qytetërimi. Kompozitori Fari Beqiri mbushi 85 vjet dhe 85 vjet ja kushtoi muzikës vlerave të vërteta në art. Në jetë, a ja kushtoi muzikës vlerave të artit, kompozoi këngë që do të këndohen brez pas brezi, do të zënë vend në thesarin ton muzikor, profesor universitar, me degada punoj me përkushtim të pashoq në formimin profesional të shumë studenteve të muzikës dhe gjeti kohë të angazhuaj edhe në shoqëri muzikore. Ishte drejtues në rafshin artistik i shoqërisë akademike kulturore artistike Ramiz Sadiku të Universitetit të Prishtinës, si dhe në ansamblin e këngëve dhe të valëve kastriotët të Ferizajt. Me dekada ishte udhëheqës artistik i festivalit, Kosovarja këndon duke zbuluar talentet të shumta sot këngëtare të njohura. Në ditëlindjen e 85, i urojmë kompozitorit Fari Beqirit mbi të gjitha shëndet. Në rubrikën e sportit paralajmërojmë takimet gjysmëfinale të Kupës së Kosovës në futboll. Përballjet e para gjysmëfinale të Kupës zhvillohen të mërkurën, çiftet janë Istogu Dugajgjini dhe Prishtina Llapi. Të dyja takimet nisin në orën 15:00 kurse ndeshjet e kthimit zhvillohen më 21 prill. Celsius. Për më shumë informacione klikoni në portalin ton rtv21.tv. Natën e mirë.